që një ish ministre e mbrojtjes ka fikur radarët e NATO-s me pagesat vërtetuara $10,000 sa herë avionët e drogës janë ulur për ngarkesa në Shqipëri, është fakt i njohur dhe i pranuar. Edhe nga NATO e FBI, por edhe nga DEA e SPAK. Kjo ministre normalisht do të ishte para drejtësisë nëse do të identifikohej. As vëllain e kryeministrit, pasi policia e ka kapur me laborator droge në Xibrak, në udhëtime me makinën e trafikantëve, ende nuk e kanë identifikuar se quhet Olsi Rama. Por le ta vendosim theksin tek fikja e radarëve të NATO-s. Një skandal i përmasave të frikshme ka ngrirë akujt që presidenti Donald Trump i ka premtuar botës se do të shkrihen me hekurin e nxehtë rregullues. Alianca ushtarake më e fuqishme dhe rrëmuja rrotull kësaj monstre që duhet ishte para drejtësisë, duhet ta besojmë se kanë vënë lëvizje gjymtyrët e gjykimit në gjurmim të një krimi gjymtues. Në gjysmë të rrugës janë të tërë fshatarët që e dinë se kush është dhe ku është fshehur Mimikodheli. Në gjysmë të rrugës janë presin drejtësinë aty ku takohen viktima me piratin hund për hund. Edhe ata që nuk e kanë identifikuar ende, që nuk lexojnë mediat, që nuk ndjekin parlamentin, që nuk shohin as deri tek hunda e vet se ashtu intereson mafias, nuk kanë asnjë faj që nuk e arrestojnë këtë monster. Më mirë të riparojnë rrotat e thyera të avionëve të drogës në plazhet dhe malet shqiptare që edhe sot janë plot me drogë. Më mirë të kërkojnë gjurmë sa më larg vendit të ngjarjes, sesa të dyshojnë tek deputetja e Shqipërisë apo zëvendës presidentja e asamblesë parlamentare të NATO-s. E rëndësishme është se të gjithë po punojnë, punët e mira nuk bëhen shkeleshko. Institucionet e kontrollit ajror janë të vështira për t'i ulur me këmbë në tokë për para drejtësisë, se bëhen ajër, oksigjen dhe dollaret e tampin edhe trurin. Tharmi ka fryrë aq shumë të nxjerrën me kosë, sa para se të derdhet në tepsitë e Tiranës, duhet besojmë se po do të bëhet drejtësi, se po FBI, DEA dhe SPAK-u po e kërkojnë ministren që fikte radarët e NATO-s për trafik droge.